të Atit e të Birit e të Shpirtit Shenjt. Amen. Paqja me ju. Dhe me shpirtin tënd. Vllazën e motra, sot kremtojmë festën e korpit dhe gjakut të Shenjt Krishtit. Të lutemi Zotit për familjen, për secilin prej nesh, për familjet tona. E sot në Shqipëri kemi një ditë veçantë lutje në të gjitha dioqezat paga shumë për situatën e vështirë që po kalon vendi ynë Shqipnia, kështu që të gjitha familjet janë të angazhuar e nuk po përjashton as ne, si familja e shqiptarëve New York, që me u lut për vendin tonë, për Shqipërinë, që Zoti t'ja unëris mendjen atyre që kanë përgjegjësi politike që të lejnë me një anë interesat e tyne të veçanta apo interesat e partisë tyne dhe të shikojnë interesat e popullit tonë. Kështu që ne, atë që mund të bëjmë është me ju lutë Zotit dhe këte duam ta bëjmë mirë, edhe me këmbgulje të lutemi Zotit që dërgoj shpirtin e tij të shenjtë tek ato njerëz që kanë përgjegjësi. Po në fillim kësaj meshe t'i kërkojmë Zotit falje një herë për mëkatet tona që i bëjmë për çdo ditë, për çdo minutë. Si ka pasur një shprehje me hire pa hiri, 7 herë në ditë më katënon më i miri. Na nuk jena më të mirë, sigurisht, kështu që edhe ka 8 ka 9 herë. Prandaj t'i kërkojmë Zotit falje për gjitha mëkatet tona që ta kremtojmë sa më denjësisht këtë meshë të shenjtë. Po e rrëfehem, pyet e gjithë pushteqëm, dhe ju o vllazër e motra, se kam katënuar shumë, me mendime, me fjalë, me vepra dhe me lëshime, për fajin tim, për më të madhin fajin tim. Prandaj po i porositem s'lumes Mari, gjithmonë Virgjër, të gjithë engjëjve, shajtërve, dhe ju o vllazër e motra, që ti luteni për mua, Zotit hyjtor. Hyj gjithë pushtetshëm pas mëshirë për ne, na i fal mëkatet tona dhe na përcjellt në jetën e pasosur. Amen. Lavdi hyjt në lartësitë qellore, e paqja më dhe të mirë mbi tokë. Ne po të lëvdojmë, po të bekojmë, po të adhurojmë, po të madhërojmë, po të falenderojmë për lavdinë tënde të pakufi. Zot hyj mbret qellor, hyj ati gjithë pushteqëm, Zot biri një lindur Jezu Krisht, Zot hyj qenjë biri ati. Ti që shlyer mëkatet e botës, ki mëshirë për ne. Ti që shlyer mëkatet e botës, pranoje lutjen tonë. Ti që rrinë të djathtën e Atit, ki mëshirë për ne. Sepse ti vetëm je shenjti, ti vetëm je Zoti, ti vetëm gjithë i larti, o Jezu Krisht, së bashku me shpirtin shenjt, në lumturinë e hyjtar. Amen. Të lutemi. O hyj, ti në sakramentin e mrekullueshëm të Eukaristisë, na ke lënë kujtimin e vdekjes sate. Ban për të lutemi, ti nderojmë misteret e shenjta të korpit dhe të gjakut tënd, që për herë provojmë frytin e shëlbimit tënd. Ti që jeton e mbretëron, me hyj natë në bashkim me shpirtin shenjt për të gjithë shekujt e shekujve. Amen.
Lexim prej librit e Zanafilës. Në ato ditë, Melkizedeku, mreti I Salemit, prifti hyj te të lartit I solli bukë e verë, e bekoi dhe tha: Qoftë bekuar Abrahami prej hyjt teje të lartë që krijoi qiellin në tokën. Qoftë bekuar hyj teje të larti që I lshoi armiqtë e tu në durët e tua. Abrahami I dha të 10 e të gjithave, fjala e Zotit. Psalmi, ti o Krisht je meshtar për amshim. I tha Zoti, Zoti tim, rri në të djathtën time, derisa ti vë armisht e të ushtroj për këmbët e tua. Je meshtar për amshim. Skeptrin e pushtetit tënd, Zoti do ta shtrin nga Sioni, sundo midis armiqve të tu. Ti o Krisht je meshtar për amshim. Ty të përket më I larti pushtet në ditën e fuqisë sate, në shkelqimet e shejta, nga krahërori para yllit të dritës, unë të linda. Ti o Krisht je meshtar për amshim. Zoti u përbetua. Asesi s'do të pendohet, ti je prift për amshim në mënyrën e Melkizedekut. Ti o Zot. Lexim prej letrës së parë Shën Paulit Apostull, drejtua Korintasve. Vëllezër, atë mësim që mora prej Zotit, atë edhe juve ju mësova, do me thonë se Zoti Jezus, atë natë që po tratohej, mori bukën, u falemendrua, e theu dhe tha: Ky është korpi im për ju, bëni këtë në përkujtimin tim. Po ashtu pasi u krye darka, mori edhe kelkun e tha: Ky kelk është beslidhja re në gjakun tim. Bëni këtë gjithsa herë që të pini në përkujtimin tim. Për të vërtet, kur do të hani këtë bukë e të pini këtë kelk, lajmëroni vdekjen e Zotit deri që ai të vi. Kjo është fjala e Zotit. Unë jam buka gjallë që zbriti prej qiellit. Nëse ndokush e ha këtë bukë, do të jetoj për amshim. Zoti qoftë me ju. Leximi I Ungjillit shaj sipas Shën Luks. Lumturi qoftë ju o Zot. Në atë kohë Jezusi predikonte mbi mbretërinë e hyut dhe I shëronte ata që kishin nevojë shërimi. Kur dita filloi të shkojë kambarimi, ju afruan të 12 dhe I thanë: Nise popullin të shkojë në fshatra e në katunde të rrethines të gjejë strehim e ushqim, sepse këtu jemi në vend të shkret. Jepnu ju të hanë, u tha ai. Ata ju përgjigjen: Ne s'kemi ma se 5 bukë e 2 peshq. Vetëm nëse shkojmë e blejmë ushqim për gjithë këtë popull, e ishin rreth 5.000 burra. Atëherë u thanë nxënësve të vet: Veni të rrinë në grupe nga 50 vet. Bën ashtu. I ulën të gjithë, ai mori 5 bukë të 2 peshqit, shikoi ka qielli, I bekoi dhe I ndau. Pastaj u dha nxënësve të vet t'ia vënë popullit përpara. Hangën të gjithë dhe u ngin. Për çka u teproi çuan 12 shporta me copa. Fjala e Zotit.
Kjo frydu Krishti. Dashtu vëllezër e motra, ne vim në kish për çdo ditë diele, ose për ditë feste të urdhnume për me ushqye veten tonë me fjalën e Zotit. E fjala e Zotit sot na qet përpara për me reflektu mbi misterin e madh të korpit dhe gjakut të Krishtit. Kur mendojmë për korpin dhe gjakun e Krishtit, për trupin dhe gjakun e Krishtit, menjëherë mendja shkon tek themeli i asaj çka ka përba fillimin e besimit tonë të krishterë, mishrimi i Zotit. Zoti u bë njeri e banoi ndër ne. Që do të thonë se Zoti mori krejt çka ishte njerëzore dhe e shpëtoi, e shëlboi, po përpara e jetoi. Që do të thonë se Zoti u bë mish, Zoti u bë ndjenja, Zoti u bë emocione, Zoti u bë dëshira. Gjithçka çka është njerëzore, Zoti e mori për vete dhe e jetoi. Zoti jetoi si njeri mes njerëzve, me gjithçka çka i përket njeriut. Nuk ka përjashtu asnjë gjë, përveç mëkatit. Krishti nuk bani mëkat, e vetmja gjë që nuk përjashtoi. Por i jetoi krejt si ne, ka qesh, ka qa, ka shku të dajet, ka shku të kushret, ka lujt, është ba me nerva, nashta kur i kanë ba me hile. Krishti ka jetu krejt si ne, njerëzit. Thash, sikur se thot Shën Pali, me përjashtim të mëkatit. Madje, aq shumë ka jetu si ne, sa Krishti është tunu njësoj si ne tjertë, si gjithë ne njerëzit. Edhe tundimin e ka jetu si ne, edhe aja është tundu në gjithë shka njerëzore. E atëhere, kur mendojmë trupin dhe gjakun e Krishtit, mendojmë se Zoti u bë për ne trup, u bë për ne gjak, dhe në venat e tij rrith të gjak njerëzor. Por jo vetëm kaq. Çka e bën të veçantë besimin ton është se trupin dhe gjakun e tij Krishti e dha për ne. E fali për ne, e ofroi për ne. Dhe e ofroi për të gjithë. Në darkën e fundit, Krishti u thot dishepujve ti, merrni dhe hani, merrni dhe pini. Ky është trupi im, ky është gjaku im. Çka bëjmë edhe ne për çdo herë në mesh? Meshtari thot, merrni dhe hani, merrni dhe pini. Në atë moment, meshtari është vetë Krishti për atë moment, i cili jep edhe ai trupin e vet, gjakun e vet. Dhe për ka e ka dhënë trupin dhe gjakun e vet? Për të gjithë, edhe për Judën që e tradhtoi, edhe për Pietrin që e mohoi. Sepse Zoti e ka dhënë jetën e vet për ata që kishin nevojë, sepse mjeku është për të smund dhe jo për të shnosht. Trupi dhe gjaku i Krishtit erdhi për ne që jemi mëkatnor. Hynin trupin ton, sa herë marrim kungimin, hyn trupin ton, në menin ton, në zemrën, në emocionet, në gjithë shka e përshkon gjithë trupin ton, gjithë jetën ton. Kjo është një pjesë e parë e asaj çka do t'ju them. Pika dytë është kjo. Kisha është trupi i Krishtit. Ne jemi trupi i Krishtit. Sot, në kjo kishë, sot këtu, në Harsdell, ne njerëzit që jemi këtu, bashkë me meshtarin, bashkë me një Ipeshkev, ne këtu jemi trupi i Krishtit. Bile duke pas edhe një Ipeshkev, është krejtësisht trupi i Krishtit. Ne jemi trupi i Krishtit, dhe jemi realisht trupi i gjallë i tij. Edhe ne, sikur se trupi i Krishtit, ndjejmë, qajmë, ham, pim, jetojmë me njëri tjetrin, por më shumë ne jetojmë me botën, ne jetojmë në botë. Kjo
Kjo asemble sot është pjesa e dukshme e Zotit në botë. Ne kemi përgjegjësi sepse ne e bëjmë të dukshëm Krishtin në botë. E atëhere varet se si ne e bëjmë të dukshëm këtë Krisht në botë. Me butësi apo me fortësi, me dashuri apo me urrejtje. Varet nga ne. Ne jemi trupi i Krishtit dhe ky trup i Krishtit shpeshherë është i plagosur, shpeshherë bën shumë gjëra të mira, i hapi dyert të varfërve shpeshherë, nga njëherë ja u mbyllim. Jemi simboli i unitetit shpeshherë, familjet tona, familjet shqiptare janë familje shumë bukura, shpeshherë jemi edhe simboli i ndarjes me njëri tjetrin. Por ne jemi trupi i Krishtit dhe këtë nuk mund ta harrojmë asnjëherë. Kemi një përgjegjësi sepse Krishti ka dur, kam, sy, neve. Neve na ka. Kur hecën Krishtin në botë, hecën nëpërmjet nesh. E kur mendojmë për trupin dhe gjakun e Krishtit, dashur vëllezër e motra, mendojmë për trupin e kishës. E me dash të fort këtë trup, me rujt unitetin e kishës. Nuk mund t'ja lejojmë vetes me qenë të ndamë si kishë. Jo vetëm si kishë shqiptare, po si kishë në përgjithësi. Prandaj një nga skandalet më të mëdha të kishës është pikërisht ndarja në katolik, në ortodoks, protestant. Protestantët janë ndamë në 100 milion denominacione tjera. Kjo është një skandal i madh sepse trupi i Krishtit nuk është i ndamë, nuk mund të jetë i ndamë, e ne jemi të ndamë. Edhe diçka të fundit, trupi i Krishtit është ke trupi i çdo njeriu. Shën Pali thot, ne jemi tempulli, trupi jonë është tempulli i shpirtit shenjtë. Mos harrojmë, ne jemi mbartës të shpirtit të shenjtë të hyjut. Me pagzim dhe me krezmim e kemi përforcuar këtë gjë, shpirti i shenjtë i hyjut është brenda trupit tonë. Dhe ne jemi mbartës të këtij trupi, të këtij shpirti. Dhe çdo herë dashur vëllezër e motra që ne keq përdorim, keq trajtojmë, abuzojmë me trupin ton apo me trupin e tjerëve, aq herë ne abuzojmë me trupin e Krishtit. Sa herë që një trup dhunohet nga lufta, nga uria, nga etja, nga dhuna, nga abuzimi, aq herë trupi i Krishtit dhunohet, aq herë Zoti vun brenda atij trupi. Nuk është vetëm njeriu që vun, por është edhe Krishti, është edhe Zoti që vun në trup. Prandaj trupin e njeriut ne kemi të shenjtë. Trupi nuk është për të hjellë, trupi është i shenjtë dhe për të duhet me u kujdes shumë. Sikur se ju thash edhe në fillim të meshës, dashur vëllezër e motra, këtë ditë e kemi kushtuar edhe në Shqipëri lutjes për situatën që po kalon vendi ynë. Sigurisht Zoti na ka dhënë shumë gjëra të bukura në vendin tonë. Ju i dini mirë, na ka dhënë natyrën, na ka dhënë traditën, na ka dhënë shumë njerëz, na ka dhënë inteligjencën. Është vështirë me gjetë një popull kaq inteligjent, por inteligjenca nuk është gjithmonë shenjë mençurisë. Ti je inteligjent, ti je i zgjuar dhe ti je i mençur janë dy gjëra të ndryshme. Të zgjuar bën Zoti, e të mençur bëhesh vetë. E shpesh herë kjo mençuri ndoshta na ka mungu. E po na mungon edhe sot e kësaj dite. Është e pamundur që sot akoma 3 të reja familje duan me hik prej Shqipërisë. Ju jeni një pjesë të hikun prej Shqipërisë, edhe pse zemrën e mendjen e keni të gjithë atje, sigurisht. Dhe shqiptarët kanë hik nga Shqipëria vetëm për 2 motive, vetëm për 2 shkaqe. O kur i kanë detyruar vetë shqiptarët me hik, sikurse gjatë regjimit të Enver Hoxhës, që i detyroi me hik, sepse s'kishin vend me nejt atje, ose sepse nuk kanë gjetë kushte për me jetuar në Shqipëri. Shqiptarët nuk e kanë lënë Shqipërinë në kohët turkut, nuk e kanë lënë në kohët fashizmit, nuk e kanë lënë në momentet më të vështira, nuk e kanë lënë Shqipërinë.
e në momentet e paqes e më të qetat, fatkeqësisht e kanë lanë. Edhe kjo është një tragjedi e madhe. Megjithatë, edhe Shqipëria është si puna e një trupi, mund t'i hekësh gjak, por ripërtrihet prap. Sepse gjaku e ka këtë aftësi me u ripërtri. Edhe Shqipëria ripërtrihet, ka me u ripërtri, por për këtë ka nevojë shumë që ne gjithë bashkë t'japim një kontribut për vendin tonë. Dhe kontributi më i madh është afërsia shpirtërore. Ajo që mund bëjmë ne meshtarët, Ipeshkevit, ne katolikët, është me ju lutë Zotit. Prandaj edhe Ipeshkevit kanë marrë këtë vendim. Na nuk jemi politikan, ne nuk mund bëjmë zgjedhje politike, nuk mund t'i themi se ç'a duhet me i bë aty, por ne një gjë mund ta bëjmë, ne mund të lutemi. Mund të themi një ruzare, mund të themi një mesh, në për shtëpiat e juaja, mund të lutemi për vendin tonë. Dhe ç'a ka më të bukur se sa me ja paraqit vendin tonë Zotit. Sikur se Abraham i paraqiti ofertat kryepriftit. Te paraqisim Zotit, o Zot, ky është vendi ynë, na ndihmo. Në të mirë e në të keq, ky është vendi ynë. Ban që ai vend atje t'jeti qetë, t'jeti paqt, që djemt dhe vajzat mos të kenë nevojë me hik prej atje, por ta ndërtojnë jetën aty në vendin tonë. E për këtë kemi përgjegjësi gjithë bashkë. Prandaj ju kërkoj edhe ju gjatë kësaj meshe, po dhe në ditët vazhdim, ta çoni mendjen para Zotit për vendin tonë, nga një herë që t'ja u kthej mendjen atyne që kanë përgjegjësi për vendin tonë dhe gjehen rrugët e paqes dhe rrugët e dialogut që janë gjithmonë të mundshme në një demokraci, në një shoqëri normale. Mirë, atëherë të vazhdojmë meshen e shenjtë, e të falenderojmë Zotin për dhuratën e trupit dhe gjakut të tij, e t'i kërkojmë atij që të na qëndrojmë pranë në çdo moment të jetës tonë. Kjo flutu Krishti. Besoj në një hyj të vetëm. Një të vetmi në birin e hyut, të lindur prej atit pare të gjithë shekujve, hyj prej hyut, dritë prej dritës, hyj vërtet prej hyut të vërtet, i lindur jo i kryuar, në një qençë me atin, në përmjet të cilit janë kryuar të gjitha sendet. Për shpëtimin tonë, zbriti prej qelit, e u mishërua për virtyt të shpirtit shenjtë, prej Virgjës Mari, e u bë njeri, dhe u kryqësua për ne në Poncin Pilat, pësoj dhe u varros, e u ngjall të tretën ditë sipas shkrimeve, e u ngrit në qiell, dhe rinde djathtën e atit, e përsëri dhe të vi me lavdi për të gjykuar të gjallët e të vdekurit, e mbretëria e tij nuk do të ketë mbarim. Në shpirtin shenjtë që është Zot dhe i dhënës, që rrjedh prej atit e prej birit, që me atin e me birin adhurohet dhe lavdërohet, që foli me anë të profetëve, edhe një kishë të vetme, shenjte, katolike dhe apostolike, dëshmoj një pagëzim të vetëm për faljen e mëkateve, pres ngjalljen e të vdekurve dhe jetën e pasosur. Amen. Ti lutemi Zotit ton Jezu Krishtit, bukës së gjallë që zbriti prej qiellit për shëlbimin ton, e të themi, ndigjoje o Zot lutjen tonë. Zgjoje në kishën tonë nërimin për shpirtnin dhe mallëngjimin e thellë ndaj ushqimit të shenjtë, korpit të gjakut tonë të lutemi. Zgjoje o Zot lutjen tonë. Nëpërmjet këtij ushqimit mrekullueshëm, bashko të gjithë besimtarët me ty, shoqëroje në dashurinë e përbashkët të lutemi. Zgjoje o Zot lutjen tonë. Me këtë ushqim qellor, ushqe ata që shpirtnisht janë të uritur, ngushëllo të pikëlluara, forco të lodhet dhe ndihmoje të gjithëve që kanë nevojë për ty të lutemi. Zgjoje o Zot lutjen tonë. Të lutemi o Zot për popullin shqiptar, ti përballoj këto trazira dhe tundime me paqë dhe mirësi, e marrëveshje dhe gjakftofsi të lutemi.
Dëgjoja o Zot lutjen tonë. Në këtë ditë të korpit të gjakut të Krishtit, ti lutemi Zotit që pushtetar dhe ligjvendësit e Shqipërisë të kthehen nga ndërgjegja dhe zemra se lufta vllaznore nuk është përgjigje apo zgjidhje, por bashkëpunimi për interesat e popullit të vet. Të lutemi. Dëgjoja o Zot lutjen tonë. Ashtu si korpi dhe trupi i Krishtit janë një, gjymtyre të rinisë së shenjtë, ashtu duhet të jetë dhe populli jonë shqiptar, i pandar në asnjë mënyrë, dhe prandaj ti lutemi Zotit që ti bashkoj partitë shqiptare, ashtu si vetë Gjergj Kastrioti i bashkoj shqiptarët. Të lutemi. Dëgjoja o Zot lutjen tonë. Në çastin e vdekjes tonë, mos t'ju mungoj kjo bukë atyre që i besuan në ty, por le ta marrin si shujt për jetën e pasosur. Të lutemi. Dëgjoja o Zot lutjen tonë. O Zot, prano lutjet e familjes sate, bëj që sa më tepër të marrim këtë bukë që zbriti nga qielli, aq më tepër të kemi mallëngjim për të në për Krishtin Zotin tonë. Sot, sikur se e shihni, kemi pas dhëlmoshën e dytë që është për misione. Këtu kemi, we have a sister, Sister Margaret Rogers, who at the end of the Mass, the communion time actually, she's going to speak about the missions. And then we're going to ask the ushers to give out the envelopes that are in the sacristy. And at the end, they could collect the envelopes. So we pray that her mission and the mission of all the sisters that are the Holy Child of Jesus, their mission in Africa will always be a success. So Sister is going to bless us with her beautiful words of her mission. So let us give her also a round of applause for coming here today. So God bless you. Okay, kujdestar mos harroni marr zarfat pra. Luteni vëllezër e motra që fëmia ime dhe juaja dalë përqysh me para hyut atit të gjithë pushtetshëm. Zotë e prano frien për durve të tua, ajo dalë për lavë dhe lëmëtëri të emrit të ti, si edhe për dobit tonë e të marë kishë ti të shenjtë. Jepi kishës sate o Zot dhuratën e bashkimit dhe të paqes, që në mënyrë mistike shënohen në këto kushte, në për Krishtin Zotin tonë. Amen. Zoti i qoftë me ju. Dhe me shpirtin Të tanë, lartësojmë zemrat. i kemi të Zoti, Të falenderojmë Zotin hyn tonë. është punë e drejtë dhe e drejtë. Për një mend është punë e drejtë dhe e drejtë. Është detyrë jona dhe burim shpëtimi.
Të falenderojmë gjithmonë e gjithkund o Zot ati shenjtë, hyj gjithë pushtetshëm dhe jamshuar në për Zotin ton Jezu Krishtin. Ai prifti i vërtet dhe jamshuar, duke themeluar trajten e përhershme të flisë, i pari të kushtu aty, si fli për shpëtimin ton. Dhe neve na urdhëroi ta kushtojmë në përkujtimin e tij. Trupi i tij flijuar për ne kur e marrim në kungim, na përtërin në fuqi. Dhe gjaku i tij i derdhur për ne kur e pim, na pastron prej të gjitha mëkateve. Prandaj bashkë me engjëll dhe kryengjëll, me froni dhe zotrues, dhe me të gjitha radhën e ushtrisë qiellore, po këndojmë himnin e lavdisate, duke thënë pa pushim. Me të vërtetë je shenjtë o Zot, burimi çdo shenjtërie. Ty pra po të lutemi, shejtëroj këto dhurata me hirin e shpirtit tënd, që të bëhen për ne korpi e gjaku i Zotit ton Jezu Krishtit. Ai kur vullnetarisht po pranon të mundimet, mori bukën të falenderoi e theu, u dha nxënësve të vet dhe tha: merrni e hani të gjithë prej këtij. Ky është korpi im që do të flijohet për ju. Po ashtu pasur krye darka, mori edhe kelkun, përsëri të falenderoi, u dha nxënësve të vet dhe tha: merrni e pini të gjithë prej këtij. Ky është kelku i gjakut tim, i beslidhjes së re dhe të amshuar që do derdhet për ju e për shumë njerëz, për faljen e mëkateve. Bëjeni këtë në përkujtimin tim. Misteri i fesë. Shpallin gjallin tënde, dhe presje bardhen tënde me lumturi. Prandaj o Zot, duke përkujtuar vdekjen dhe ngjalljen e birit tënd, po ta kushtojmë bukën e jetës dhe kelkun e shpëtimit, e po të falenderojmë që na lejove të qëndrojmë para Teje të të shërbejmë Ty. Po të lutemi me përvojtëri, që shpirti i shenjtë na bashkojë në një trup të vetëm, të gjithë ne që po marrim pjesë në korpin dhe gjakun e Krishtit. Dhe të bjerë në mendë o Zot për kishën tënde të shpëndarë në katër anë të botës, për sosën dashuri bashkë me papën ton Franceskun, me Ipeshkevin ton Timoteun dhe Gjergjin dhe me gjithë klerin tënd. Le të bjerë në mendë edhe për vëllezërit tanë, motrat tona, të cilët pushuan me shpresë të ngjalljes, edhe për të gjithë ata që vdisin mëshirën tënde, pranoj edhe ata në dritën e fytyrës sate. Po të lutemi ki mëshirë edhe për ne të gjithë që të bëhemi pjesëtar në jetën e pasosur me Marin Vjegjër Hylince, me Shën Jozefin fatën e saj, me shejtit apostël, me të gjithë shejtit që gjithë herë të pëlqyejnë, që të madhrojmë dhe të lëvdojmë në për Jezu Krishtin, birin tënd. Në për Krishtin e me Krishtin dhe në Krishtin, Ty o aty gjithë pushtetshëm, në bashkim me shpirtin shenjtë, të qofsh çdo ndere e lavdi, për të gjithë shekujt e shekujve.
bashkuar në një fe, shpresë dhe dashuri të themi të gjithë së bashku. Aty, që je në qiell, shejt nuk qoftë emri yt, ardh mbretënia jote, u bë vullnesa jote, si në qiell ashtu në mbaj. Bukën tonë të përditshme, jep në neve sot, e njëna i ne fajtën patet tona, si ndjena fajtor tanë, e mos në lëmëra në keq, po largona prej gjithë keq. na liro po të lutemi, o Zot, për të gjitha të këqijave, dhe për mirësinë tënde na jep paqe në ditët tona, e në saj të mëshirës sate do të lirohemi përgjithmonë prej mëkatit, do të jemi të sigurt për çdo turbullimi, duke pritur shpresën e lume, ardhin e shëlbuesit ton, Jezu Krishti. Ti o Zot je mret, ti je gjithë pushtetshëm, ti je i lumtur në amshim. O Zot Jezu Krishti, u ke thënë apostujve të tu, për lë paqen, po ja paqen time, mos i shiko mëkatet tona për fenë e kishës sate, jepi asaj sipas vullnetit tënd paqe dhe bashkim, ti që jeton e mbretëron në shekujt e shekujve. Amen. Paqja e Zotit qoftë për herë me ju. Bëj me shpirtin tënd. Jepja njëri tjetrit shenjën e paqes. Ja që e ngjyhyut, ja i që shlyn katët e botës, lumi e mine që jemi të thirru në tryezën e Krishtit. O Zot, jemi në e që e që lasë tim, për të rrëve shpirtit të qërë.
Now I'm going to ask Sister to come up and say a few words about her mission. Thank you. It is a privilege to be with you in your parish this weekend, and I'm grateful to the Cardinal and the head of the propagation of the faith for their permission to be here and for the very gracious welcome which I have received. You know, if you and I want to know what God is like, all we have to do is listen to Jesus and watch and see how he acts and reacts in the gospel stories that we hear each time we come to Mass, because Jesus is the living image of God. And if we are attentive, we will notice that sometimes he keeps repeating the same message. For instance, what did he say to us Easter night? My peace be with you. As the Father has sent me, I send you. And then what did he say before he rose to the Father? Go to the ends of the earth with the good news of God's love and mercy. And last at Pentecost, we prayed for the Holy Spirit to fill us so that we can help renew the face of the earth. And remember that time when Jesus had the people with him all day long, and then the late afternoon the apostles said to him, send them away so they can go and get something to eat. What did Jesus say? You feed them. Dumbfounded, they showed him 2 fish, 5 loaves. What is so little among so many? But Jesus took their little, he blessed it, and everyone was satisfied. We are told again and again in the gospel stories that at baptism we were called to bring God's kingdom to earth. At confirmation, we commit ourselves to bring God's kingdom to earth. We are to live our daily lives in such a way that we help other people come to know and believe that God is present and active in our lives and in our world. This is what we are called to. This is what we commit ourselves to, bringing God's kingdom to earth. And Pope Francis has reminded us that every single person has the right to know God's love and mercy. Yet so many of our brothers and sisters around the world never get a chance to know God's love and mercy. And you and I are called and committed to do something about that. Now, it's obvious not everyone can rise up and leave family and responsibilities and go to the ends of the earth, but we've been told to do it. So we have to find an authentic way in which we can be part of the going, in which we can be part of the taking of the good news. And I think the most practical way that you and I can be part of it is by being active members in the Society for the Propagation of the Faith. What is the Society for the Propagation of the Faith? It's that office of New York Archdiocese that enables the Archdiocese to reach beyond its limits and embrace the entire world. It is that office through which you and I can reach to the ends of the earth with the good news of God's love and mercy. What does it do? It prepares missionaries. It sends them. It supports them. It gives them the wherewithal to help the peoples to whom we have sent them. And it helps them to plant the church and nourish it until it is full grown. As a missionary, I had a real live experience of just what is accomplished by the Society for the Propagation of the Faith. Back in 1956, I boarded a cargo ship out of Brooklyn, headed for West Africa. When I got to Nigeria,
every single diocese, almost every parish, all the Catholic schools and hospitals were in the hands of missionaries who came from Europe and North America. When I left 22 years later, and 22 years is not really a very long span of time, already we were beginning to be able to hand over some of those responsibilities and ministries to Nigerian priests, deacons, sisters, brothers, devoted laity. How could we do that? Because the Society for the Propagation of the Faith, supported by people like you and me, enabled us to educate and prepare Nigerians to take responsibility for bringing God's kingdom to their own people and to the ends of the earth. Now today, all of those responsibilities are in the hands of Nigerians. Nigeria is no longer a mission-receiving country. It's a mission-sending country. The bishops of Nigeria have established a seminary whose sole purpose is to prepare priests to go to the ends of the earth with the good news of God's love and mercy. And this is what you and I can be a part of when we support the Society for the Propagation of the Faith. Even my own congregation, when I arrived in Nigeria, we were 50 sisters between Nigeria and Ghana. We came from England, Ireland, and America. Now today we have over 168 professed African sisters. They've taken on our works, they've expanded them, and they've begun their own works. They have even sent sisters on mission to Chad and the Dominican Republic. This is the kind of thing that you and I can be a part of when we support the Society for the Propagation of the Faith. So I'm coming to your parish this weekend, encouraging you to become members. I think the ushers went around with some envelopes. If you are ready to consider becoming an active member in the Society for the Propagation of the Faith, please take one of these envelopes. You will notice on the inner flap there are different levels at which you can be a member, either individually or as a family, either annually or perpetually. You will notice that there's even an opportunity to help support a priest in a mission land so he can bring God's love and mercy to his own people. Please consider becoming active members in the Society for the Propagation of the Faith. If you fill this out, you can bring it back and put it in the collection next Sunday, and Father will see that it gets to the office. Or you can mail it directly if you want to. But know that whatever you give will go to the Society for the Propagation of the Faith, and it will be used for bringing God's kingdom to the ends of the earth. So I'm going to encourage you to become active members. And do not worry, they will not sell your name to any other organization, and they will not be bugging you every month for a donation. This is probably the best place that you can help to bring God's kingdom to the earth. So I'm going to leave you with that request and ask you for your prayers that for the work of the Society for the Propagation of the Faith and for missionaries. Their lives can be hard, their lives can be in danger. I had to live through a civil war as a missionary. So pray for their well-being, pray for their safety, but above all, pray that missionaries will know how to speak God's word so that it can be heard. And secondly, I'm asking you to be as generous as your means allow you to be in supporting the Society for the Propagation of the Faith. And know that through your prayers and through your support and generosity, you are helping to bring God's kingdom to earth. You are taking the message to the ends of the earth
that God loves us and God has mercy on us. Thank you. Bëj, po të lutemi o Zot, të shijojmë gostinë e amshuar të hyjnisate, të cilën e shënon kungimi përkohshëm me korpi dhe me gjakun tënd, ti që jeton e mbretëron në shekujt e shekujve. Amen. Ullë pak nëndesh për leçina, jo predikimi i dytë për leçinat, për sido qoftë. Thank you, sister, for your words of encouragement and for your sharing with us your experience in your missions. I herë për para se të kaloj në leçinat e ditës, një falërim të jashtëzakonshëm të celebrantit kryesor, mësafirit të shtrejtë të Shkelqesisë të Imzot Gjergjmetës, të japim pra i shajin Mesha ardhe, falërimit dhe trokitje, bravo, thank you. Sikur se kemi leçitë dhe javë të kalume, se Shkelqesia ti ka ardhë apostafat për krezmimin e 23 të komunitetit tonë, që jau kanë da sakramentin e krezmimit javën e kalume. Vërtet është një kënaqësi e jashtëzakonshme kur isha edhe tre të komunitetit që për ditë më tepër kanë edhe man zemër Krishtin vetë që e marrin nëpërmjet sakramenteve. Edhe jam i sigurt se me porosinë e tij, sigurisht se në predikimin e tij të mrekullueshëm, edhe që i ka porositë se nuk është, si më thanë, tashtë they graduated from the church, për në vërtetën kanë fillu për me ardhë në kishë dhe ma tepër, të faleru Zotin qiell dhe e prind të tëne, që herën që kanë mësu se si me ka njerëz për shpirtshëm, njerëz që me devocion i përcjellin Meshën e shajtë, me devotshmëri që marrin edhe sakramentin e lterit, gjithë sakramentet, të falenderu Zotin, pra edhe kjo ditë e madhe që është edhe festa e korpit dhe gjakut të Krishtit, që ti marrë gjithmonë në hirën bekim të Zotit, e të jenë gjithmonë jetë atyne e shëndritshme e uzume prej atyne dhuratave të shpirtit shenjtë të sakramenteve. Një mënyrë të posaçme falenderojmë Shkelqesinë e tij, që sikur se tani Ipeshkev dhe tash edhe në Shqipëri, që vërtet kanë nevojë për lutjet tona, lutim Zotin që vërtet theksojmë gjana që na bashkojnë, jo gjana që na ndajnë. Fatkesia e jonë sikur se kom ka qenë gjithmonë, nëse jemi kanë nda me njëri tjetër, për partit na kanë nda gjithmonë. Edhe na je për kësaj parti, asaj parti. Atë ka edhe në mes të për pare në mënu edhe me kriju atë me anën e krahinizmit, me më që mi da njerëzit për njëri tjetët, tash është janë partit të nërshme. Gjitha ata vetëm atë kush vuan atë por ky korpi mistik i Krishtit ose prania e Zotit në jetën tonë, se nuk ka njani ma shqiptar se tjetri, as nuk është njani ma fort i krijuar për gasimin e të naltit Zot, se sa tjetër gjithë jemi një, jemi gjithë pra vllazër e motra, bitet e të naltit Zot, krijuar për gasimin e të naltit Zot. Kemi vetëm një Zot në qiell që na bashkon gjithëve. Por njerëzit harrojnë për me theksu gjanat e tilla. Ate këshyrin vetëm gjana që na dallojnë ose na ndajnë për njëri tjetrin. Ne lutim Zotin pra që t'jenë tanë një menimit, një mendit, një zemre çka është për të mirën e përbashkët për popullin tonë. E që të arrijnë ashtu me sukses, mas si kurse të kësoj dhe Shkelqesia ti, mas që është liru Shqipëria, gjithë ata njerëzit kanë hikë, kura kanë në kohën që kanë edhe ma në rrezik jetë atyne, e kanë qëndru atë të pranishëm. Po lutim Zotin pra që të qëndrojmë të gjithë, pa marrë parasysh, a mrena Shqipërisë, a jashtë Shqipërisë, po që jemi të gjithë bashkuar, se gjithë jemi shqiptarë, po jemi të gjithë edhe bjetët naltit Zot. Shkelqesi i hirën të falenderojmë nga zemra për ardhin tuaj, vizitën tuaj. Ju urojmë edhe një qëndrim të këndshëm, megjithëse të martën ju ktheheni për Shqipëri. E ju dëshirojmë një herë jetë të gjatë të lumtur, shëndet të plot, e gjithashtu sukses në punën e juaj baritore në Shqipëri, e gjithashtu edhe vizitat shpeshtë të në familjen tonë. Edhe herë në shenjë falënderimit Shkelqesisë së tij, Imzot Gjergj. Thank you.
Kemi disa leqi, pra leqit e zakonshme I keni në buletinin e dielës. I falenderojmë gjithë personat që kanë kontribu për hakun e kishë dhe për kishë që kanë dhanë, e Zoti është përbleft të gjithëve. Sikur që shihni atë se të premten është festa e zemrës së Krishtit, ka me kanë një mesh në ora 1 masdite. Të shtunën është festa shpjetit e shpalit, edhe apostël dhe festa e zemrës Zojës. Me thonë, është festor në ume, për këtu të qenë se ka edhe kunore, gjitha ato, ka me kanë gjithashtu një mesh në ora 1 masdite. Kemi leqi vdekjes edhe leqi hatrit. Me hedhrim lajmërojmë komunitetin shqiptar se me datën 20 qershor vdiq në New York në moshën 91 vjeçare gjyste e lindur në Gjushi, Shlaku. Trupi I gjystës ka pushu dje, me thanë, në Ferenga Brothers Funeral Home prej orës 2 e deri në ora 8 të mramjes. Prej aty trupi saj do të përcjellë për vorrezet e vendlindjes në Daragjat, Shkodër, Shqipëri. Familjes të shprehim ngushëllimet tona, gjysja pas dritë e Krishti e pas në Parrinz. Gjithashtu sikur se kemi leqit edhe javën e kalume se me zemër të pikëlluar lajmërojmë se me datën 10/6 të këtij vitit, moshën 84 vjeçar, ndroi Lek Gjoka Makaj. Gjithashtu familjat ashtu presin ngushëllimet në kishën tonë, në qendrën Ana Tereze, të dielën e ardhshme me 30 prej orës 4 deri në ora 8 të mramjes. Edhe leka pas dritë e Krishti e pas Parrinz. Mas meshet si zakonisht në qendrën Ana Tereze ka kafe, pijet freskë, ushqime të ndryshme përgatitën për ju. Tash ju lutem çoni në kam për bekimin e meshës. Zoti qoftë me ju. Me shpirtin tënd. Ju bekoft hy gjithë pushtetshëm Ati e Biri e Shpirti I Shenjtë. Amen. Mesha o kry shkonin paqe. Falenderojmë hyun.